Sërish së bashku me një tjetër bisedë do të mbetemi tek aktualiteti politik me morën studio zoti Petro Koçi, deputeti i Partisë Socialiste. Mirëseri zoti Koçi, faleminderit që erdhat në dy CNN për zhvilluar këtë bisedë. Fill pas mbledhjes, pas asamblesë kombëtare të Partisë Socialiste, një mbledhje e rëndësishme pasi janë përcaktuar dhe drejtuesit politik të partisë politike në pushtet e cila kërkon mandatin e saj të katërt. Ndryshime të cilat janë diskutuar dhe janë parë si një mënyrë për energjizimin e Partisë Socialiste, për një frymë të re, për emra të rinj, duke shmangur deri diku ato që janë cilësuar si xhaketat e vjetra. Ne gazetarët në këtë mënyrë i kemi parë. Ju si keni parë zoti Koçi? A ishte kjo përpjekja e Edi Ramës për t'i larguar disi ata të cilët janë deputet, emra, funksionar të rëndësishëm të Partisë Socialiste dhe që kanë aty shumë vite? Që Partia Socialiste ka ditur gjithmonë që të ndryshoj vetë vetën, por sidomos kur vim të kë sfidat elektorale, kuptohet që mesajë ndryshimit është edhe më i dukshëm, më vizibël, sepse në fundit njerëzit, publiku, elektorati, kërkon ndryshimin. Pra, gjithmonë vlerësohen arritjet e deri tanishme apo të deri në një kohë caktuar, por gjithmonë vijnë kërkesa të reja, kështu që Partia Socialiste intereson ky imazh i fuqisë së ndryshimit. Kështu që duke pasur parasysh që ne kishim një asamble të re kombëtare, kuptohet që do vinim edhe te ky proces i zgjedhor i përcaktimit të drejtuesve politik të qarqeve, por edhe për të formuar pasaj gjithë kryesinë, kush dhe pjesa që zgjidhet drejt për drejt nga asambleja kombëtare. Unë shof një proces ndryshimi realist dhe me këmbë në tokë, pra jo një ndryshim për ndryshim, dhe mendoj që është bërë mirë duke e shoqëruar këtë proces jo vetëm me konfirmim në disa raste, por dhe me qarkullim në raste tjera dhe me përcaktim figurash krejt të reja në rastet e treta, po themi. Kështu që është një kombinim i përsosur i cili ka brenda një logjik, besoj unë, fituese. Pra, bëhet fjalë për një ekonomi gjëresh ku investohen figura, traditë dhe, po themi, edhe kryesia e re Partisë Socialiste do të jetë me emra të rinj, duke lënë le të themi pas emra si Mimi Kodheli, Blerina Gjulameti, Olta Gjaçka, Ditmir Bushati, Ilir Beqa, dakor zoti Beqa ka probleme me drejtësinë, po ju jeni pjesë e Partisë Socialiste prej shumë vitesh, konsideroni ndër funksionarët e saj të vjetër. Ju vjen keq që dhe këta emra kolegët tuaj që ju kanë shoqëruar ndër vite në betejat të shumta politike nuk do të jenë pjesë e kryesisë? Jo se ata nuk janë Partinë Socialiste, por kryesia ka një tjetër rëndësi. Tani një pjesë e ndryshimeve ose po themi e mos rikandidimeve janë për arsye teknike, po themi. Një rast e përmendët ju, por ka edhe raste të tjera. Pastaj shiko, gjithmonë ka një proces, po themi edhe moshe politike, jo vetëm moshe biologjike, që ndikon në një vendimarrje. Kështu që unë nuk besoj se jemi te rasti kur mund të themi tani që, ku diun, Ditmir Bushati nuk është xhaketë e vjetër, por tashmë është angazhuar në OSB, bile në datën 1 shtator bëheshin zgjedhjet në Azerbajxhan, atë ditë rastisi kam qenë dhe unë atje në një Mimi Kodheli është mision vëzhgimi dhe ai u dhiqte misionin vëzhgues të OSB Odirit, është po themi organizata apo institucioni më specializuar për të gjykuar mbi zgjedhjet. Kështu që unë kam përshtypjen që në këtë proces gjithmonë kërkohet ndryshimi dhe nganjëherë kuptohet që jo se nuk respektohen individ të caktuar, por duke kërkuar ndryshimin dhe një emër tjetër, do vish dhe të ky fakt, dikush do rikandidoj më. Por, edhe pse mund të kemi fakti kontribut, që zgjidhet një, për shumë një figurë si Igli Asani, është shumë pozitiv, sepse fundit Igli Asani është një investim edhe i zonjës Kodheli, sepse ka punuar dikur të Ministria e Mbrojtjes,
bashkë edhe me mua. Kështu që ndihemi shumë mirë me figurat e reja që janë pjesë tashmë. Edhe pak te pjesa e kontributit, sigurisht që është diçka shumë e mirë që zoti Hasani, por mos harrojmë dhe kontributin e këtyre socialistëve të vjetër. Po nuk janë, nuk harruan asnjëherë, nuk janë xhaketa të vjetra, janë xhaketa moderne, vërtet. Partia Socialiste është partia më tradicionale, po dhe më moderne në vend gjithmonë. Dhe mendoj këto janë dy pikat e avantazhit të madh ndaj çdo force tjetër politike. Por fuqia e ndryshimit, po ose e vetë ndryshimit, është ajo që, si thua, e karakterizon në vazhdimësi dhe që i krijon gjithmonë e përsi ndaj rivalëve të vetë. Zoti Rama ka përfshirë veten, por dhe deputetët e vjetër, të cilët kanë thënë se do të jenë në listat e hapura. Përse kjo zgjedhje e kryetarit? Është taktikë e mençur, është shkretë normale. Për të reguar Zoti Rama nuk ka zgjedhur një ekip dhe nuk po zgjedh një taktikë që t'i bëjnë nderë njërit apo tjetrit, por ka zgjedhur një ekip dhe një taktikë e cila i jep maksimumin. Është një zgjedhje sa, po themi, parimore, aq edhe pragmatiste. Sepse në fund fundit, në pjesën ku, si me thonë, do motivohet më shumë edhe angazhimi personal që është lista e hapur, kuptohet që duhen ata që janë më me përvojë, sepse din më mirë që të thithin elektorat dhe vot pëlqyese në krahasim me të tjerë. Po unë mendoj që lista do të jenë të kombinuara, pra edhe tek lista e mbyllur, ose po themi ne garantuar, pa tjetër që do ketë brënda Parti Socialiste. Ju tërëm këj fakt juve, zoti Koqi? Nëse do t'jeni sërish kandidat për deputet, fakti që do t'jeni në listën e hapur? Jo, absolutisht, po. Doan, ne kategoria që unë përfajsoj është automatikisht e përcaktuar për të qënë pjesë e një fushate ku fitohet duke ushtruar përvojën. Sepse fushatat ka një teknologi të veçantë dhe mendojnë njerëzit më të stërvitur duhet jenë pikërisht aty, tek pjesa e listës së hapur. E rëndësishme është që ne edhe po të shikosh këto ekipet e drejtuese politik në qark, në qoftë se partia, domethënë cili është ndryshimi, te Partia Socialiste është njëri më fitues se tjetri, tek PD-ja është njëri më humbës se tjetri. Përse? Pra ky është dallimi. Po është nga rezultatet. E kam përcaktuar rezultatet në zgjedhjet e fundit parlamentare dhe në ato vendore. Pra po, ka ndodhur dhe rotacionet, ë? Në një sistem demokratik ndodhin dhe rotacionet, nuk është e thënë se si kanë qenë zgjedhjet para 4 vitesh. Rotacionet ndodhin edhe mund të rindodhin sërish. Ai që është në opozitë krijon e përsi mbi atë që është në pushtet.